Shikues të nderuar, ju përshëndes, ja ku po ritakohemi edhe sot si çdo ditë tjetër nga e hëna në të premte, ku ne këtu në aktualitet flasim për aktualitetin nga vendi, nga rajoni dhe nga bota, zhvillimet ndërkombëtare. Do ta nisim sigurisht me zhvillimet më të rëndësishme nga vendi, ku patjetër një nga diskutimet, po themi, më të dendura në opinionin publik, në të gjitha mediat e këtyre ditëve është ajo se çfarë po ndodh me aeroportin e Vlorës, një çështje e cila shkon sa nga njëri skaj, ku përflitet një konflikt midis dy sipërmarrësve, aksionerëve të aeroportit, e nga ana tjetër, në skajin tjetër, pra një skandal i mundshëm qeveritar. Për ta trajtuar këtë çështje pak më në detaje, për të sqaruar dhe opinionin publik, po dhe çështje të tjera sigurisht, jo vetëm këtë, kam kënaqësinë që të kem në lidhje të drejtë për drejtë me studion time analistin Endri Tafani. Endri, shumë faleminderit që jemi së bashku, të përshëndes. Faleminderit ju. Po e nisim, në leximin dhe në analizën tënde, çfarë po ndodh me aeroportin, po themi aeroportin e Vlorës? Janë përmendur shumë emra, Behqet Pacolli, Valon Ademi, si dy, po them, aksionerët, kompania turke e tërhequr nga gara, e cila në fakt sipas shumë analistëve do duhej që ta rrëzonte garën për aeroportin e Vlorës dhe shumë çështje të tjera. Në leximin tënd? Për sa i përket çështjes aeroportit të Vlorës, çështja e paktën në informacionet që qarkullojnë në media, po edhe ato që janë informacione zyrtare, tregon që ka diçka të dyshim që po ndodh me aeroportin, sepse kemi faktin që është fakt nga autoritetet shqiptare që kanë nisur një hetim për këtë çështje, pra ka një çështje penale, e cila ka të bëjë me akuzazh për mashtrim. Pra, kjo është raporti i shtetit me këtë çështje, kurse raporti i mediave është për sa i përket pjesës tjetër të informacionit më të zgjeruar që kush ka qenë situata që ka çuar në këtë kazus që është ngritur nga ana e prokurorisë shqiptare. Dhe informacionet që qarkullojnë janë pak a shumë, pra ajo që dihet tashmë është fakti që kompania e drejtuar nga kompania Mapco, pra e Behqet Pacollit, ka lidhur një kontratë që është tentuar të jepet forma e huamarrjes, pra si kontratë huamarrje, po praktikisht forma me cilën është bërë kjo kontratë është një formë e cila të lë shumë dyshime për mënyrën, kohën dhe jo vetëm kaq, po dhe fatin pastaj të aeroportit të Vlorës. E para njëherë kjo kontratë rezulton e lidhur në, po themi, në fundin e marsit të këtij viti. Pra, kontratë 100 milion euro e lidhur në 26 mars të 2025-s. Ndërkohë që aeroporti një muaj më pas ishte i hapur. Pra, pikpyetja është pse duhet lidhur kjo kontratë pikërisht në këtë moment? Apo mos ka pasur dhe po themi një marrëdhënie të një kontrate të mëparshme, e cila ka bërë të mundur që të vinin shumat, pra nga një kompani e hapur në Kosovë në drejtim të kompanisë tu në Shqipëri, pra duke përdorur një skem tip evazioni fiskal, në të cilën dikush i cili nuk del se kush mund të jetë, ka transferuar fonde njëherë në Kosovë, një kompani që është hapur në Kosovë dhe pastaj është transferuar ato fonde janë transferuar në Shqipëri. Pra, dyshimi është për kohën dhe mënyrën se si kjo kontratë është firmosur dhe njëkohësisht është aktivizuar. Ajo që pastaj bën për mendimin tim skandalin më të madh është fakti që në klauzorët e kësaj kontrate, nuk paraflitet shpesh këtu në media në Shqipëri, po as në këtë besoj, ka të bëjë me krijimin e një mekanizmi të veçantë juridik, i cili njihet nga ligji i Luksemburgut, pra ti krijon një kompani juridike me një nip të veçantë me të gjitha, të cilës ti i transferon gjithë titujt e kompanisë e një kompanie tjetër. Dhe në momentin ku transferohen këto tituj, kjo kompani bëhet e mbyllur. Pra, mbyllet komplet si kompani, pasi janë transferuar dhe nuk mban përgjegjësi ndaj asnjë pale tjetër. Nuk mund ta hedhësh në gjyq, nuk ka detyrime për të kryer ndaj kompanive të tjera, pra është një formë veçantë të cilën e njeh ligji i Luksemburgut, mbi cilin është aplikuar kjo formë, domethënë. Dhe praktikisht tregon që dikush
cili ka kontrollin e kësaj kompanie, por që nuk mund të jetë as në gjykatë, as ka asnjë detyrim të shtetit shqiptar, mund të marrë kontrollin total të aeroportit Vlorës dhe ti nuk e mundësi që të bësh asgjë as ligjërisht, domethënë. Pra as të kërkosh përgjegjësi, as të kërkosh ndryshim kontratës, as transparent, asgjë. Ne nuk e dim kush është. Kjo është pika më e dyshimit, edhe që është realisht e frikshme nëse do ndodhte. Për këtë arsye, veprimet kanë qenë të shpejta në anën e prokurorisë, pra sa u mor vesh kjo kontratë edhe sidomos kjo formë e çuditshme, me krijimin e këtij mekanizmi nëpërmjet kësaj kompanie, i cili merrte kontrollin e aeroportit Vlorës, pra u tentua që të bëhesh lëvizje e shpejtë përpara se të transferoheshin që të gjithë titujt në drejtim të kësaj kompanie për cilën nuk dihet asgjë. Po cili është roli i Pacollit në të gjithë këtë? Roli i Pacollit është ai i cili ka lidhur, pra kompania e drejtuar për ti është ajo e cila ka lidhur kontratën. Pra MAPCO që kemi këtu është ai që e ka marrë koncesionin në shtetin shqiptar për ndërtimin dhe operimin e aeroportit Vlorës, dhe njëkohësisht është ai që është huamarrësi, dhe jo vetëm huamarrësi, po me këtë lloj kontrate edhe transferuesi i aeroportit Vlorës në drejtim të një kompanie tjetër, pra e cila bën kompaninë që të jetë jashtë kontrollit, edhe aeroportin e Vlorës që të jetë jashtë kontrollit të shtetit shqiptar. Ndalemi pak, do rikthehem vetëm pas pak. Do rikthehem vetëm pas pak te kjo pikë, se kjo është shumë e rëndësishme, po thjesht dua të kuptoj këtë gjë. Nëse problematika me kontratën e aeroportit nis këtu në këtë moment kur është zbuluar kjo kontratë, apo ka nisur që gjatë tenderimeve, dhe që gjatë tenderimeve dhe kompanive që janë afruar dhe janë larguar për të përfunduar pastaj përmes mekanizmave tek Pacolli, që në fakt implikon edhe qeverinë. Për mënyrën se si bëhen tenderet në Shqipëri, kjo nuk është gjë e re. Domethënë, mënyra se si ka influenca që një kontratë koncesionare të jepet një kompani apo të jepet një kompani tjetër, kjo është diçka e cila në Shqipëri tashmë nuk bën më bujë. Ajo që bën bujë në këtë rast është pikërisht ky fakt, transferimi i komplet koncesionit dhe i objektit aeroport Vlorë në një kompani të cilën ti as mund ta hedhësh në gjyq, as mund të kërkosh llogari dhe as nuk e di se kush është pronari i saj. Pra, praktikisht një fantazëm ty të merr kontrollin dhe ti nuk mund të bësh asgjë me aeroportin që në përmasat është i dyti në Shqipëri dhe mund të jetë në më të rëndësishmit, aeroporti i Vlorës. Pra, kjo është ajo që në këtë rast e bën të veçantë këtë aferë në krahasim me aferat e koncesioneve të tjera. Ne kemi koncesione të tjera për të cilat ka pasur problematika edhe gjatë tenderimit, me kompani që janë paraqitur, pastaj janë tërhequr, pastaj ka dalë një kompani tjetër, pastaj janë transferuar, pra janë bërë lëre të tilla. Ajo që ndryshon në këtë rast për mendimin tim është fakti i deformimit total dhe i praktikisht rrëmbimit ligjor të një aeroporti shqiptar nëpërmjet një skeme të tillë. Qartë. Dhe për të rikthyer pikërisht tek kjo, tek një kompani fantazëm që mundet ta marrë aeroportin dhe që, siç e the ti, nuk i bën dot më gjë pastaj, as përmes rrugës ligjore, sepse kontrata është lidhur në bazë të ligjit të Luksemburgut që e ka atë klauzol. Çfarë është kjo kompani ruse që do të dalë drejt në temë, sepse ky është dyshimi që është përfolur në media, po themi, dhe që e fut Shqipërinë në një problem dhe gjeopolitik dhe gjeostrategjik. Dyshimi është i tillë, sepse mënyra se si është operuar është një mënyrë e cila lë dyshime për këtë gjë. Duhet kuptuar që aeroporti i Vlorës është shumë afër një aeroportit Kuçovës, e cila është baza e NATO-s. Po. Dhe njëkohësisht aeroporti i Vlorës për vetë fushpamin që ka monitoron dhe trafikun ajror në Adriatik. Pra e ka shumë të lehtë fushpamin në drejtim të Adriatikut dhe në drejtim të Italisë, e cila ka bazat e saj të NATO-s, kemi bazat që janë realisht të rëndësishme në Itali. Pra, duke parë pozicionin shumë strategjik dhe duke parë mbi të gjitha mënyrën e fshehtë se si është bërë e gjithë kjo aferë, këtë le të dyshosh që ata të cilët duan të marrin në këtë mënyrë kontrollin total të aeroportit Vlorës janë persona të cilët nuk duan që emri i tyre të bëhet publik. Dhe normalisht kur nuk do që emri jote të bëhet publik, tregon që ti ke diçka për të shehur. Nëse ti je aleati joni, ti nuk ke pse arsye pse të shihesh.
dyshohet që ti i përket një vendi jo mik, për këtë arsye ti nuk do që emri jot të bëhet publik. Pra dyshimet janë të arsyeshme për të treguar pikërisht këtë fakt. Pra dyshimet edhe ato që janë në drejtim të prokurorisë mund të jenë pastaj do dalin apo nuk do dalin, janë në drejtim të një vendi jo mik, dhe në këtë rast dyshimi mund të jetë në drejtim të Rusisë, e cila ka operuar me kompani offshore jo vetëm në Shqipëri, por kanë punuar në gjithë Evropën dhe praktikisht edhe në vende që janë edhe më të zhvilluara se sa ne. Tani që Behgjet Pacolli mund të lidhi kontrata edhe me kompani ruse, edhe me kompani që i përkasin Unionit Euroaziatik, kjo është e kuptueshme për vetë historinë e investimeve të tij. Ajo që unë s'kuptoj është qeveria e Shqipërisë kur ja ka dhënë, siç thuhet, duke shkelur procedurat e tenderit, Behgjet Pacollit këtë gjë, nuk e kishte parashikuar një skenar të tillë? Parashikimet e një skenari të tillë nuk mendoj. Behgjet Pacolli, pavarësisht se mund të lidhë kontrata me kompani të huaja, ka një eksperiencë në ndërtimin e projekteve të mëdha. Pra, është, po themi, po të shikosh në pikpamja formale juridike, është një person i cili drejton kompani të cilat kanë kryer projekte të mëdha. Pra, ti nuk mund ta pengosh që të marrë pjesë nga një kompani e tillë, pavarësisht se çfarë veprimesh mund të bëjnë. Dhe ai nuk akuzohet për ndërtimin, apo se mund të kishte lidhur kontratë edhe me firma të cilat normalisht ty nuk ta pëlqen, nuk e ke dëshirën për shkak, ai mund të kishte lidhur kontratë me punëtor kinez apo me kompani kineze si nën kontraktorë të tjerë. Kuptohet ato do i kalonin një procesi vettingu në Shqipëri. Do ishin shumë transparente procedurat. Do kishte përdorur, pra do kalonin një proces vettingu në momentin kur kalonin në kontraktor. Problemi në këtë fakt është fakti i lidhjes në mënyrë të fshehtë ose krijimit të këtij mekanizmi ligjor që siç e përmenda, i cili është totalisht, po ta shikosh në formale juridike, është rrëmbim me ligj i një aseti kombëtar, siç është aeroporti i Vlorës. Pavarësisht se mund të thuash unë e ndërtova, sido që të jetë ai është një, domethënë do të jetë vazhdimisht nën kontrollin e shtetit shqiptar, për shumë arsye do të jetë kush e menaxhon, transparenca, problemet që mund të ketë të tjera, sepse ke të bësh fundit po themi edhe me jetë njerëzish, nëse larg qoftë ke aksidente, kush do mbaj përgjegjësi? Kush më përgjegjësi ligjore? Nëse kompania është e tipit të tillë. Pra ti në këtë mënyrë siç e ke ndërtuar, ti e ke vështirë pastaj edhe për sigurinë e vet aeroportit, sigurinë e veprimit normal të një aeroporti të tillë, që të mbaj përgjegjësi edhe për incidente të ndryshme që mund të ndodhin, përveç operimit, për shembull, që nëse në kompania që e menaxhon, por që është në hije, që nuk dihet as kush vendos, po them një drejtor, i cili tenderat e radarëve dhe të tjera dhe i jep ose fut module ruse apo tjera në cilët shërbejnë për të gjurmuar avionët e NATO-s apo ndonjë trafik tjetër, normalisht ti prap nuk e ke kontrollin që të bësh, pra të ndalësh një veprimtari të tillë. Pra, nuk është thjesht vetëm tek operimi në drejtimin që është më e rëndësishme e sigurisë të personave të cilët do përdorin ato. Po, dhe çështja e sigurisë kombëtare. Kjo që mund të shërbejë si për spionazh në brenda Shqipërisë. Është çështja e sigurisë kombëtare. Këto të dyja janë çështje sigurie, jo vetëm për jetën e shtetësve, por edhe për sigurinë kombëtare, në kuptimin e po themi kthimin e saj në një bazë spionazhi për vende jo miq. Qartë, dhe si mendon që përfundon kjo histori? Dhe kush ajo që unë kuptoj, a janë qytetarët shqiptarë të humbur nga kjo histori? Po themi gjithë kësaj afere, ajo që duhet të treguar është që në këtë rast Rama nuk është se ka dalë për të mbrojtur një situatë të tillë, mbase ky mund të jetë edhe fundi politik i Belinda Ballukut, e cila nëse prek interesa pastaj që kanë të bëjnë me çështjen e sigurisë me NATO-n, me këto të tjerat, mund të kaloj në rastin domethënë mund të kaloj dhe të kthehet në një personazh i cili të jetë edhe bota ose vendet aleate të interesuara për ta hequr për shkak se përbën risk potencial për Shqipërinë dhe infrastrukturën shqiptare. Fundi politik i Belinda Ballukut, si po themi zyrtarja që vendosi firmën, pra. Zyrtarja që raportohet, që e ka ofruar Behgjet Pacollin. Pra, në media është raportuar që Behgjet Pacolli, pra, përcaktimi i emrit të tij ose ofrimi i tij
prezantimi i Tiranës ka ardhur nëpërmjet Belinda Ballukut. Paktën kjo ka qenë informacionet që janë në po themi në media dhe duke qenë se Belinda Balluku ka edhe tendera të tjerë, të cilat janë ose koncesiona të tjera janë duke u hetuar në spaku, nëse kjo tezë është e drejtë, atëherë mund të presim një riaktivizim të këtyre dosjeve nga ana e spakut për të goditur Ballukun sa më shpejt të mundur. Për ta mbyllur se nuk e prisja që do bëje këtë deklaratë, kjo është deklaratë mjaft e fortë, nuk e kisha parashikuar, po për ta mbyllur. Kjo gjë mund të shkaktoj, po themi, një stuhi politike në Shqipëri. Ne kemi parë dhe zotin Berisha, i cili i ka mëshuar fort tezës që ishte zonja Balluku, e cila ja ofroi zotit Pacolli këtë gjë, por nuk ka thënë deri tani, me sa unë kam parë, çështjen e sigurisë kombëtare dhe lidhjen me aleatët, që e bën kaq të madhe këtë çështje. Kur është një aeroport, për mënyrën se unë kam punuar projekte që kanë të bëjnë me aeroportet dhe e di fare mirë, domethënë, ose kam njohuri pak a shumë për infrastrukturën dhe mënyrën se si operojnë. Nuk është aq e lehtë, domethënë, kjo çështje, sepse informacionet që kalojnë në aeroport janë dhe informacione civile, po janë dhe informacione që kanë bëjnë me sigurinë ushtarake të vendit. Pra, ideja e krijimit të po themi, një problematike të tillë me persona fantazm që drejtojnë një aeroport kaq afër Kuçovës dhe kaq afër Italisë, dhe ti nuk e di se kush operon këtë aeroport, pra nuk e fare transparent se si punon, se si kush është pronari, kush mban përgjegjësi e tjerë, tregon që dyshimet janë të arsyeshme nëse ke vende që janë vende jo mike, pra siç e shpjegohen përpara. Nuk e di pse e ka përmendur apo jo, po themi, Berisha këtë, po themi, këtë rrjedhoi që mund të dalin nga fakti i kësaj ngjarje, pra me krijimin e kësaj kompanie fantazm, por është për mua është mos e dyshim i arsyeshëm duke ditur se si vepron jo vetëm, po themi, agjentura ruse, po edhe për faktin e dyshimeve që ke për Pacollin, i cili ka pasur shumë projekte në Rusi. Pikërisht. Edhe i lidhur edhe me Putinin më përpara, pastaj ka vazhduar projekte të tjera prapë në Rusi nëpërmjet kompanisë së tij, pra dyshimet në këtë rast mund të jenë mos të arsyeshme. Qartë. Mirë, Endri, ndrojmë totalisht temën për të futur pak në politikën e brendshme, doja të kapja një dy çështje këtu në Shqipëri. Nuk e kemi diskutuar asnjëherë bashk kandidatin e pavarur të mbështetur nga opozita për zgjedhjet e Bashkinë e Tiranës, kurdo që të mbahen zgjedhjet, ata ishin për datën 9 u shtyn. Presim tani datën e re të zgjedhjeve. Florian Binaj. Pyetja ime është e thjeshtë. Përpara se të shkoj te pyetja, ai dje mblodhi, po themi, element të opozitës, disa për të vendosur, si thuash, në frontin opozitar i mbështetur, por jo i varur prej tyre. Pyetja ime është surprizë e opozitës, një strategji e mirë menduar e opozitës, apo për ta thënë shqip, se nuk është shqip, po është italisht, një fiasko, një kandidat si Florian Binaj për opozitën? Nuk mendoj që është një fiasko, mendoj që është më tepër një zgjidhje improvizuar e momentit. Dhe kjo është e keqja që shikoj unë, sepse opozita e dinte që në momentin që në shkurt këtij viti kur Revelia u mor masa arrestet në burg, që në Tiranë herët e vonë do kishte zgjedhjet parakoshme. Pra, sidomos edhe kur ju konfirmua fakti, domethënë, që do qëndronte në burg gjatë gjithë periudhës së hetimit. Dhe kjo e bënte, kjo do të ngritën kampaniën e alarmit në opozitë që të kishte mundësinë e, po themi, zgjedhjes së kandidatit për Tiranën, të paktën që nga prilli i këtij viti. Domethënë tashmë po bëhen 6 muaj që opozita kishte kohë të mjaftueshme për të gjetur një kandidat. Dhe mënyra se si pastaj u arrit në këtë që doli një dekret i presidentit shpejt, dhe pastaj filloi një procedurë e çuditshme ku njerëzit dilin jam unë, pra vetë kandidoheshin dhe pastaj u përzjodh brenda 48 orëve, është e gjitha tregon një mungesë programacioni nga ana e opozitës. Pra,
një gjë e bërë në moment të fundit, një improvizimi në momentit të fundit. Dhe kjo pastaj tregon që nuk e dim, është zgjedhja më e mirë apo mund mos jetë zgjedhja më e mirë, por procesi me cilin ndodhi ishte një proces i cili pastaj nuk të garanton ty maksimizimin e rezultatit tënd elektoral dhe maksimizimin e vullnetit tënd politik, si forcë politike ti edhe opozita e gjitha bashkë. Dhe procesi me cilin ndodhi kjo, po themi, ishte një proces i cili nuk është se ishte dhe aq transparent, nuk u morë vesh asnjë gjë, dolën ca emra, u takuan dy partitë, në fund fare përfundoi një emër kandidati. E gjithë kjo pastaj të lejë një shije, po themi, shije të hidhur për më tepër për mënyrën se si rrodhi e gjithë ngjarja, sepse tregon një paaftësi të opozitës për të qenë programueshme në, po them, në drejtim të zgjidhjeve që pretendon që t'i japë elektorat. Pra, ti kishe gjithë të muaj kohë, normalisht do të kishe dalë ose do të kishe një proces që të kishe nisur që kohën përpara, që para zgjedhjeve bile. Dhe nuk është vetëm rasti i Florianit këtë rast, ke edhe rastin edhe bashkive të tjera, të cilët dieshin që do kalonin në zgjedhje, por për të cilët prapë ti nuk ke punuar dhe e ke lënë në moment fundit për të nxjerrë një kandidat. Po cili është mesazhi i opozitës përmes këtyre veprimeve? Farë, po themi, paaftësie të opozitës, domethënë, e cila përfiton Rama gjithmonë. Pra, cili është mesazhi që opozita do t'i japi përmes kandidaturës së Florian Binajt apo disa kandidaturave të tjera në bashki të tjera që janë njësoj si Binajt të pavarur, por të mbështetur nga opozita. Pra, nuk do që të rrezikojë kaq pranë mandatit nisjes së legjislaturës së re? Apo jo? Do që të jetë safe? Do që të luajë safe? Për mua është e parë një që është më kryesore, tregon që opozita nuk ka vizion. Pra, ajo që po drejton nuk ka vizion, se po të kishte vizion, këto kandidatura do ishin përzgjedhur që 6 muaj përpara dhe do ishin qenë pjesë e një koalicioni më të madh. Pra, në rastin e, po themi, zgjedhjeve të 11 majit, ti mund të kishe bërë, mund të kishe thënë për shembull që në rastin e Beratit apo në rastin e ndonjë vendi tjetër, ti mund të kishe ndihmuar një forcë tjetër politike, po themi forcën e Lapajt, ose për shembull Lapajt mund të ishte krijuar mundësia për një deputet në, po themi, në Fier, nga ana e PD-s, duke futur në listën e mbyllur, dhe në krau tjetër Lapaj zotrohesh që të mbështeste kandidatin e opozitës, po themi në Berat, këto vende ku dihesh që do kishe zgjedhje. Pra, ti duhet të kishe një vizion për të, po themi, krijuar një front opozitar që para zgjedhjeve të 11 majit, duke ditur që ti do futesh prapë në një zgjedhje në vjesht të këtij viti për disa bashki, përfshirë këtu dhe Bashkinë e Tiranës. Dhe pra, do maksimizoj votën në maj, po do maksimizoj votën dhe tani. Po të kishe bërë këtë veprim. Rezultati kush është? Rezultati ose ajo që pam është fakti që as nuk e maksimizoi votën në maj, pra as nuk e krijova atë front, po njëkohësisht edhe tani u improvizova në moment fundit. Pra, kjo është për mendimin tim mungesë totale vizioni nga ana e partive të opozitës, të gjitha bashkë të përfshira, domethënë. Sepse derisa ti po bën aleancë tani në këtë moment, pse nuk e bëre këtë aleancë në zgjedhjet e 11 majit për shembull? Kush është justifikimi? Pra, që dili atëherë unë nuk bëj aleancë kur me këtë, unë nuk bëj aleancë kur me këtë. Se nuk është se kaluan shumë, 3-4 muaj kanë kaluar në zgjedhjet. Çfarë ndryshoi që ti kalove në ekstremin që nuk bëj aleancë kur me faktin që kalon tani dhe bën aleancë me kandidat përbashkët. Qartë. Pra, është një mungesë vizioni, konsekuence politike, vizioni politik, paaftësie për të bërë luftën politike, të cilët për mendimin tim do të çojnë prapë në një disfat të opozitës. Mirë, gjëja e fundit që duhet të flasim bashkë, cilën s'kemi pas mundësi që ta diskutojmë, sepse është një ngjarje shumë e afërt. Protesta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e mbështetësve të UÇK-s, pra në Tiranë në datën 17. Po ajo që unë doja të thoja si parashtrim është kjo, që sa herë ka konflikt verbal midis Ramës edhe Kurtit përjetohet në opinionin publik si ndeshje futbolli me tifozeri të zjarta edhe të ndara. Përtej kësaj, është e dëmshme në fakt kjo përplasje midis të dyve?
Patjetër është e dëmshme, nuk e di. Domethënë, secili prej personazheve me mënyrën se si e drejtohet njëri tjetrit krijon problematika, domethënë, dhe krijon vetëm thjesht përçarje. Problemi i Ramës është këtë përçarje ka krijuar në Shqipëri për mënyrën se si i trajton me përbuzje, pra për mua si Rama, si Albin Kurti në disa drejtime janë shumë të ngjashëm si personazhe mediatik. Mënyrën se si Rama për shembull e trajton opozitën këtu në Shqipëri, si po themi brekushtet e Lulit apo të tjerë, nëse e ke parasysh ato pallallona doku të Lulit apo Luli flej gjumë e tjerë, pra në mënyrë fyese në drejtim të, po themi, opozitës, një gjë të tillë për fat keq që kanë bërë në Kosovë edhe nga ana e vetvendosjes ndaj partive të tjera që kanë qenë dikur në pushtet dhe ishin në opozitë tashmë që ka dalë në pushtet, për shembull rasti tipik ajo që përmenda, rasti i zgjedhjeve për shembull në Mitrovicën e Veriut, në Mitrovicën e Jugut që ishte në këtë moment që kandidati që ishte i PDK-s u quajt Gom Rezerv nga ana Albin Kurti. Domethënë nuk ka hije një kryeminist i Kosovës që të përdori terma të tillë. Domethënë ne akuzojmë Ramën këtu për përdorimin e një fjalori fyes dhe banal në drejtimin të kundërshtarëve politik, njëjtën gjë për fat keq është duke bërë dhe Albin Kurti në Kosovë. Dhe kjo lloj mënyre e të bërit politik, pra është për mua është e ngjashme në të dy personazhet dhe problemi është pasaj që për shkak të pozicionit që mbajnë përfaqësojnë dhe shtetin e Republikës Shqipërisë dhe të Republikës Kosovës, që pasaj mund të çojë edhe në përçarje midis, po themi, fancave respektiv të dyja palëve. Duhet thënë që për sa i përket mitingut, mitingu për mendimin tim ishte miting që duhej bërë. Pjesëmarrja ishte që duhesh marrë pjesë, u habita, më saktë nuk u habita në fakti që Sali Berisha i dha urdhër të vetëve që mos merrin pjesë në Pse nuk u habite? Event. Pse Jo, nuk u nuk u habite? habita, domethënë marrëdhëniet e Berishës me UÇK-n që nga momenti, po themi, i arrestimit në Tiranë në fillim viteve 90 të figurave të UÇK-s, pastaj arrestimit i kundër UÇK-s që cilën e quante marksiste-leniniste, ekstremiste, terroriste e tjerë, pastaj kundër ambujese këto. Po shiko, Berisha qartë që Berisha në drejtim të UÇK-s nuk është se ka dhe një histori dhe aq të lumtur marrëdhënie. Një ditë përpara tubimit Berisha e hodhi për votim një rezolutë dhe urëzua nga Partia Socialiste. Tash këto janë fakte. Jo, hodhi rezolutën, po fatikisht ata të UÇK-s kur ishin pushteti burgoste. Tani, si është ajo, fjalët e mira dhe gurët në trast, është shpreha në Shqipëri dhe rasti është tipikisht i tillë. Pastaj, qeveria shqiptare, ky ishte më tepër një lëvizje për propagandë, domethënë sepse Parlamenti i Shqipërisë ka kaluar disa rezoluta për sa i përket Kosovës, duke filluar që në vitet 99 dhe 2000, domethënë që ka kaluar rezoluta të tilla. Kështu që një rezolut më tepër, një rezolut më pak nuk ose ka ndonjë influencë të madhe në këtë rast. Është më tepër mbështetje që mund të jepet mbështetje diplomatike, mund të jepet në ana e qeverisë shqiptare, që thash Rama ka bërë gabimin që nuk e ka mbështetur financiarisht mbrojtjen e figurave të UÇK-s në gjyqin, që po zhvillohet në Hag, janë rreth 30 milion euro që janë harxuar, dhe janë harxuar kryesisht nga qeveria e Kosovës, gjë që nuk është e drejtë. Duhet që qeveria shqiptare të marrë përgjegjësitë e veta, pra mbrojtja e interesit kombëtar është detyrë kushtetuese edhe e qeverisë shqiptare, pra të përcakton kushtetuta që e ketë për detyrim kushtetues të mbrojë interesin kombëtar dhe çështja e UÇK-s është mbrojtja e interesit kombëtar. Në këtë rast, qeveria shqiptare edhe për faktin që ka një GDP 2.5 herë më të lartë se sa Kosova, ka mjete financiare të tjerë, duhet kishte marrë përsipër barrën e mbrojtjes, pra mos ta linte vetëm qeverinë e Kosovës që të paguante për këto, sepse kemi pasur edhe raste që janë tërhequr avokatë nga mbrojtja pikërisht për shkak të faturës së lartë shpenzimeve juridike të mbrojtjes. Pra, edhe Rama në këtë rast ishte si fjalët e mira dhe gurët në traste, në kuptimin që edhe Rama del te mitingu, jo se nuk duhet dalë, ose të paktën në përkrah mitingun, por fakti është që mund të kishte bërë veprime konkrete për çështjen e UÇK-s, siç ishte mbështetja financiare për gjyqin që zhvillohet aty.
Pra, në një farë mënyre, ajo që është më tepër për të lavdëruar është fakti që pavarësisht liderave problematik, ata që janë shqiptari thjesht, gjithmonë çështjen e UÇK-s e shikon si çështje kombëtare dhe mbrojtjen e figurave të tilla e shikon si çështje kombëtare dhe si detyrim për të dalë për të marrë pjesë, dhe pjesëmarrja ishte e mirë. Në miting dhe vërtetoi që këto shkëputje të mëdha të njerëzve, të cilët janë ata që janë me shpirt dhe politikanëve të cilët mundohen çdo gjë ta përdorin për interesin personale dhe të bëjnë gjithmonë ato skemën e fjalë të mira dhe burrit të rastit. Se po e them shumë shpesh, por pratikisht. Po, fatkeqësisht, në pjesë më të madhe të rasteve edhe unë e konstatoj të njëjtën gjë. Endri, unë të falenderoj për bisedën edhe për gjithë opinionet që solle këtu në studio. Faleminderit. Ishim me analistin Endri Tafani, folëm për aktualitetin në vend duke nisur nga aeroporti Vlorës dhe Behgjet Pacolli së bashku me qeverinë e duke vijuar pastaj me opozitën dhe me përplasje mes dy kryeministrave Edi Rama dhe Albin Kurti. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak në pjesën tjetër në vazhdim të bisedës. Por rikthehemi në këtë pjesë, do të flasim tani për një zhvillim që bën fjalë për industrinë ose sektorin e pasurive të patundshme këtu në Shqipëri, cili ka pas mjaft zhvillime të raportuara edhe mediatikisht gjatë ditëve të fundit, siç është disbursimi i kredive, siç është gjithashtu një raportim për rritjen e çmimit shumë herë më tepër se sa në Bashkimin Evropian dhe dinamika të tjera. Për të folur më konkretisht dhe duke ju përmbajtur edhe shifrave dhe raportimeve për një çështje kaq të ndjeshme sa çështja e apartamenteve, kam kënaqësinë që të kem në lidhje të drejtë për drejtë me studion time ekspertin e pasurive të patundshme Armand Shkëmbi. Armand, shumë faleminderit që jemi së bashku, të përshëndes. Faleminderit që më ftuat në emision. Mirë, sipas të dhënave të raportuara, Armand, bankat shqiptare kanë rritur me 22.7% kredin për ndërtimin, duke disbursuar mbi, po themi, 48.6 miliard lek vetëm vitin e fundit. Por, nga ana tjetër, qarkullojnë miliona euro jashtë sistemit bankar përmes kleringut dhe shkëmbimeve në natyrë, gjë e cila është problematizuar edhe në raportime mediatike ditët e fundit. Kush i financon ndërtimet, nëse do të nisemi nga ky problem i fundit? Ne kemi të paktën 10 vjet që jemi në një skem shumë të madhe spekulative në industrinë e ndërtimit. Çfarë do të thotë kjo? Ndërtimi bëhet për banim, pra njerëzit blejnë shtëpi ose për të banuar vetë, ose për ta dhënë me qara. Ndërkohë që kryesisht në Tiranë, po dhe në Bregdet, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve blejnë për të shtuar paratë e tyre. Pra blejnë në gropa, po diku nga mezi i ndërtimit, në mënyrë që në përfundim të ndërtimit të kenë rritur lekët e tyre, kapitalin e tyre me 30%, 50%, ndonjëherë dhe 100%. Ky quhet spekulim. Për momentin është i lejushëm ligjërisht në Shqipëri, po sjell një fryrje artificiale të tregut. Pse fryrje? Herë ta vonë në të gjithë këto shtëpi që ndërtohen duhet banoj dikush. Sigurisht. Dhe ne sot që flasim kemi rreth 70.000 apartamente bosh në Tiranë, në Bregdet sigurisht që kemi më shumë, po hajtë të themi se Bregdeti është sezonal. Vazhdojmë të ndërtojmë 30-40.000 apartamente të tjera, kemi dhënë leje për 20-30.000 apartamente të tjera, pra ndërkohë që çmimet rriten, ne të gjithë gëzojmë që kemi gjetur një mënyrë tani perfekte për të shtuar lekët tona. Ne bëjmë pallate, fusim lekët aty, ato shtojnë e dalim gjithë kënaqur. Kjo skem herë ta vonë do vinë në fund e kur vjen në fund? Kur konsumatori fundor e shikojnë që çmimet janë përtej kapaciteteve të tija dhe humbet besimi në treg që këtij produkti vetëm do t'i rritet çmimi. Se për momentin besueshmëria në treg është këtij produkti vetëm i rritet çmimi. Edhe të gjithë ne nuk na shkon mendja që këtij mund edhe t'i bjerë çmimi. Me ftojen e ekonomisë amerikane, europiane, e përjetoj dhe ekonomisë shqiptare, sidomos në vitin 2026, ne do shikojmë një ftoje më të ndjeshme në tregun shqiptar dhe rreziku është që kjo skem spekulimit të shëmbet komplet dhe të zëri poshtë. E para nën kontraktorët apo kompanitë e kleringut, të cilat nuk paguhen në monedhë, po paguhen me apartamente. Të zëri poshtë edhe spekulantët, të cilët kanë blerë ngro për të shitur në fund. Njerëzit që do dëmtojnë më pak janë ata që blejnë një pronë me certifikat pronësie, me kredi apo me kesh, nuk ka rëndësi, një njeri që ble për investim. Të tjerët pastaj kam merak që do dëmtojnë pak kur kësaj skeme të vi fundi. Pra, ata që dëmtojnë më pak janë ata të cilët blejnë, po themi, një shtëpi banimi ose një shtëpi investimi, po nuk i futen të gjithë kësaj skeme spekulative për të ndërtuar edhe për të ndërtuar pafundësisht.
Pra, janë pikërisht spekulantët ata që do dëmtojnë më shumë. Njerëzit që mendojnë që unë do t'i het lekët në grop dhe do t'i marrë në fund. Njerëzit që blejnë një shtëpi për të banuar do dëmtojnë më pak. Pse më pak? E para se kryesisht blejnë prona me certifikat pronësie dhe e dyta se njerëzit që blejnë për banim blejnë nga fundi i ndërtimit ose kur pallati ka mbaruar, nuk para rrezikojnë në fazën e gropës. Tani, ne shqiptarët mendojmë që kemi gjetur një mënyrë perfekte investimi që nuk e ka zbuluar bota përpara nesh, ndërkohë që ky është një iluzion, sepse në Shqipëri ne kemi rrallim të popullsisë, kemi një ekonomi modeste që si vjet për 2025 nuk korrigjua pritshmëria e rritjes nga 3.8 në 3.4% dhe 2026 presim një ftoje të mëtejshme. Pra, themelet, foundations që thuen anglisht, që kjo industri të vazhdojë të prodhojë të ri si çmime nuk ekzistojnë. Ndaj dhe mendoj që jemi spekulim dhe politikë bërje duhet të ndërhyjë në kohë për ta frenuar aq sa mundet, megjithëse tani mendoj që jemi shumë vonë. Ajo që dyshoj që do ndodhi është që kur të fillojë një krizë në industrinë e ndërtimit, pastaj do hyj politikë bërje të vëri rregulla më të qarta loje, pra ta rregullojë si industri, sepse është industria kryesore në Shqipëri, edhe në GDP është zëri kryesor dhe ka nevojë për më shumë rregullim. Kaq sipas Kidata Albania, çmimet e apartamenteve në tremujorin e dytë të vitit 2025 ku jemi, arritën mesatarisht 1.863 euro për metër katror dhe u trefishuan krahasuar me vitin 2005, vitin e largët 2005. Shqipëria renditën ndër vendet me rritjen më të lartë të çmimeve në Evropë, 8 herë më shumë se sa mesatarja e Bashkimit Evropian. Tani ti thua që do ftohet ekonomia dhe ky sektor në vitin 2026, po si duket, nuk po duket që do ftohet me këto rritje të çmimesh. Shiko çfarë ndodh. Po të vësh re, në Europë ne jemi vendi i parë për zotrim shtëpie. Pra ne kemi shumë kulturë të fortë blerjen e shtëpisë. Për shembull, unë sa shkova tani pash një 2 prona të një miku tim dhe ma bën përzili, doja t'i kisha dhe unë ato 2 apartamentet. Duke qenë se kemi shumë kulturë të fortë, duke qenë se ne nuk kemi mekanizma të tjerë investimi, pra Shqipëria është e thatë në mekanizma investimi, duke qenë se nuk kemi kulturë sipërmarrje, që njerëzit të kenë 100.000 apo 200.000 euro të fillojnë të nisin një biznes të ri në vend që të blenë apartamentet, një pjesë e konsiderueshme e lekëve të shqiptarëve të Shqipërisë, e emigrantëve që janë jashtë, që duan të kenë një pronë dhe shkon në ndërtim. Kjo tendencë është pikërisht ajo që krijon fluskën dhe që krijon këtë paradoksin që ne jemi më të varfrit në Europë, po kemi rritjen e çmimit të shtëpive më shpejt se vendet më të pasura. Pra është pikërisht dëshira jon për të pasur shtëpi që është e para në Europë, që të çon edhe rritjen e çmimeve më lart se vendet e tjera. Por kjo nuk është një perpetuum mobile që do vazhdoj kështu pafund. Pra ne do vazhdojmë do ndërtojmë, do shtojmë lekët, çmimet do rriten, ne do humbasim popullsi, nuk lidhen elementet gjikundi fare. Nga do që ta dredhësh, humbja e popullatës, humbja konsumatorëve, herë vonë çon në rënje të çmimeve. Inflacioni tepër, se ky është inflacion. Kjo nuk është një rritje shëndetshme, si në vendet perëndimore që rriten, po themun 5 deri në 6% çmimet në vit, se është rritur popullsia, rritet ekonomia. Kjo është një rritje pashëndetshme, spekulative, që herë vonë do dëmtoj industrinë dhe për fat keq të gjithëve ne, edhe ne që punojmë në industri dhe ata që janë jashtë industrisë, se në pallate për shembull janë përfshirë edhe mobilierët, është i përfshirë hidrauliku, elektricisti, jemi duke folur 15 ndoshta 20% të GDP-s që do ndikohet kur industria jonë të ftohet. Kur thuaj që është përfshirë edhe mobilieri, hidrauliku, elektricisti, po thuaj me clearing, apo jo? Kthehemi te clearingu. Në Shqipëri, duke qenë se rregullat e ndërtimit janë të thjeshta dhe kanë ngelur që para 20 vitesh. Ndër vite dhe janë përmirësuar pak, janë shtuar ca rregulla, por kjo industri nuk është e rregulluar mirë si në vendet perëndimore, të cilët kanë vojtur nga fluska të tilla përpara nesh dhe e kanë rregulluar industrinë. Çfarë ndodh? Ndërtuesi do të nisë një pallat, merr një leje ndërtimi. Nuk e ka buxhetin ta ndërtojë nga fillimi në fund. Nuk i thot njeri, ore, ku e ke financimin ti për të projekt, se ti ndoshta si ke lekët. Pra unë e ti mund të nisemi nesër të bëjmë një pallat pa lekë. Pra firmat e ndërtimit në Shqipëri, ndryshe nga firmat e ndërtimit jemi, se dëgjoj se fare. Dëgjoj. Pa problem. Po e 21. Pra firmat e ndërtimit në Shqipëri mjaftohen me gjetjen me marrjen e lejes së ndërtimit dhe nuk e kanë kapitalet për ta financuar këtë projekt. Duke qenë se si kanë kapitalet, ju drejtohen kompanive nën kontraktore apo të clearingut dhe i thonë ti do vish do bësh strukturën e betonit, ti do bësh dyer, dritare, pllaka dhe kështu me radhë përdorin likuiditetet e firmave nën kontraktore apo të clearingut.
Ta nga ana tyre kanë likuiditetin të limituar, nuk e kanë pafundë. Shkojnë dalin në treg, i shesin apartamentet me një çmim diçka më të lirë se çmimi që deklaron firma e ndërtimit për të tërhequr blerësi. Blerësi shqiptare ka shumë qef negocimin, çmimin pak më të ulët se ndërtuesi. Nëse ndërtuesi është me 1800, clearingu thotë unë po të shes me 1600, është një okazion dhe shqiptarët vënë e blejnë duke paguar 90 apo 100% të shumës së shtëpisë, ndërkohë që pallati është në grova apo në kat parë. Dhe këtu janë shumë të ekspozuar ndaj riskut, por nuk e dinë që janë të ekspozuar ndaj riskut. Mendojnë që janë super të sigurt. Pra kjo është skema e firmave të clearingut. Kanë vajtur kjo punë pak më tej tani, prandaj Fluska vazhdon e fryet. Për të paguar taksën e infrastrukturës 8%, që firmat e ndërtimit dikur e paguanin vetë në Bashkinë Tiranë, tani kanë filluar shesin me kontratë premtim shitje dhe edhe lekët e taksës e infrastrukturës i marrin nga konsumatori fundor. Pra i premtojnë që unë ty do të shes një apartament. Konsumatori fundor, duke qenë se mbajnë një çmim shumë të mirë, është interesuar dhe prapë vazhdon e paguan 90 apo 100% të apartamentit që s'ka filluar të ndërtohet, nuk është zbardhur leja akoma, se këto lekë merren për të zbardhur lejen. Tani, nëse ne e kemi të pranueshme ligjërisht dhe e kemi, askush nuk po shkel ligjin në këtë pikë, është okay, por herët avon me ftojen e tregut, një pjesë e këtyre ndërtimeve rrezikojnë mos bëhen fare dhe konsumatori fundor të humbasi lekët e veta. Në momentin që ftohet tregu dhe firmat e ndërtimit nuk kanë mjaftuar shumë blerës që të blejnë në ndërtime sipër, ngelen pa kapital, ngelen pa financim, nuk mbarojnë dot pallatin. Këtu është rreziku për konsumatorin fundor që për fat keq mendoj që do ndodhi në Shqipëri. Dhe pikërisht atëherë kur vi kjo krizë do fillojë një rregullim akoma më i mirë i tregut të ndërtimit. Po, kur ne flasim për këto ndërtime dhe për këtë Fluskën, duke sikur po flasim për sipërmarrësit dhe për blerësit, pra për ne, qytetarët. Po, harrojmë që është edhe vendimarrja politike përfshirë gjithashtu në gjithë këtë meselë. Në ç'kuptim? Për shembull, vetëm nga kullat e reja shumë katëshet, cilat nuk janë apartamente, pritet që Tiranës t'i shtojnë mbi 192.000 m2 zyra të reja, ndërsa qirat e zyrave janë të barabarta me qirat e zyrave në Barcelonë tashmë. Tani, Jo. Apo? Jo? Këto janë nga këto shifrat që kemi qef ne përmendim në sa më i vogël vendi dhe ne jemi vend i vogël, aq më të mëdhaja bëmt. Ne kemi qef të tregojmë histori të mëdha, nuk kemi në nivel e Barcelonës. Në Tiranë ka zyra bosh. Por shumë, më falë se më preva pyetjen, por nuk munda do të rria pa. Patjetër. Po në vish këtu ku kam unë zyrën për shembull tek stacioni i trenit, te bulevardi i ri, në të majtë, sa zbret unë nazën e vogël, hajde me një kamerë dhe shiko se sa zyra jepen me qera. Janë me 10 zyra që jepen me qera. E kam parë se kaloj aty. Me tabela dhe nuk i prek njeri. Në qendrat e biznesit që janë ndërtuar sot, pra kullat, kemi 10, mos me 100 zyra bosh. Pra ne nuk jemi në kushtet ku kemi kaq shumë biznese, kaq shumë korporata që s'po din ku të vënë me zyra këto dhe ne na duhen tani edhe 20-30 kulla tjera apo 190.000 m2 zyra që të akomodojnë bizneset. Nuk jemi në këto kushte, ne jemi në kushtet kur kullat janë bosh. I shikojmë me sy të lirë, kjo është e konfirmuar. Tani, ka zëra që qeveria mund të kërkojë bizneseve për shkakun që ato për zyrat përdorin njësi, ambient e biznesi dhe jo apartamente. Unë nuk e di 20 apo 30.000 biznese në Tiranë rinë në apartamente. Nëse qeveria dikur thotë, shiko, ti duhet kesh njësi dhe jo apartament, ta duhet dalin nga apartamente dhe të shkojnë në për kulla, në për ambjente që janë njësi pra në përshkrimin e tyre në certifikatën e pronësisë. Çështja është pastaj që do dalin 20-30.000 apartamente bosh dhe ne i kemi 70.000 tani. Pra ne kemi pas në vitin 2022, se censusi 2023-shit ishin të dhënat e 2022-shit. Kishin 53.000 në 2022-shin. Vazhdojnë ndërtohet, ndërkohë që popullsia nuk shtohet. Është aritmetike thjesht. Ne kemi 70.000 tani. Po të nxjerrësh bizneset në apartamentet, do shkojnë 100.000 apartamente. Pra nga do që të dridhemi ne nuk e korrigjojmë dot këtë punë me manovra. Kjo punë do, ashtu si dim ne shqiptarët, me ndalu ndërtimin komplet. Siç ndaluan për shembull mjetet lundruse, i ndaluam ca vite. Siç ndaluam gjuetin, prerjen e druve, vetëm një gjë e tillë mund ta sjelli diçka në kontroll, po kemi mbiprodhuar. Pra që sot jemi në mbiprodhim, në muajt e vitet që vinë do jemi në ca kushte, domethënë tipike shqiptare ku kemi nga 2 shtëpi për banor apo për familje.
Se doja të ndalesha pak tek modeli njësive, po them, të biznesit në kulla. I përngjan një farë iluzioni të Dubait kjo modeli dhe çfarë probleme shkruan? E kam fjalën tek këto njësitë e biznesit, jo tek apartamentet tani. Shiko, unë nuk e njoh dhajt mirë Dubain, po e di disa gjëra. Dubai, përpara se të ndërtonte, ka politika fiskale që tërheqin biznesin. Pra, ka taksa shumë të ulta, apo zero që tërheq biznesin, apo tërheq milionerë të cilët punojnë online e s'duan të paguajnë taksa. Që ti të ndërtosh e para duhet sjellësh njerëzit, bizneset, pastaj ndërton. Taksat në Shqipëri janë mesatare, ndoshta të ulta, po nuk janë të niveleve që ti do sjellësh tu me mira biznese, korporata tuaja të cilat do duan zyra. Ndoshta qeveria ka në plan të nxjerrë iniciativa të reja në nivel taksash, por nuk di të jetë një gjë e tillë. Pra, nuk jemi në kushtet kur ka nevojë për zyra. Ty zyrat po trim bosh, i shikon me sy të lirë me tabela varur, njësitë e biznesit, katet e dyta që janë kryesisht zyra, janë bosh, kullat po bosh se e shikojmë sa herë kalojmë aty poshtë me makinë. Pra, unë nuk di t'i vë emër dëshirës për të ndërtuar më shumë zyra, kur ne që sot i kemi më tepër. E vetmja zgjidhje tash një leta jo, me zbrit bizneset nga apartamentet, me i thënë do futeni në njësi tani, por sigurisht do dalin 20-30 mijë apartamente bosh pastaj. Qartë, dhe si çështje e fundit këtu dua të vija tek kjo që ti the para shumë, tek një farë nevoje për moratorium të ndërtimit. Edhe në fakt mediat e paralajmërojnë se duke parë situatën nga dalësimin ose paksimin e lejeve të ndërtimit në Tiranë gjatë këtij viti, pothuajse përgjysmimin, që është paksim shumë i dukshëm në fakt. Kemi një ngadalësim të rritjes së ndërtimit dhe kemi hyrë në një farë faze të maturimit. Pra duket sikur në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër po shkojmë tek ajo që the ti. Ne po shkojmë për shumë ngadalë. Unë do kisha dashur që ne të vepronim më shpejt që ta ruanim tregun nga këto luhatjet e forta. Në vendet perëndimore i quajmë boom and bust anglisht. Pra, e kam provuar që tregu fryhet shumë, na vjen mirë të gjithëve, se ato pronat që kemi bler jurit e çmimi ose shtëpia ku banoj unë për shembull, i ka shkuar vlera 250.000 euro dhe unë hidhem për pije të them e kam bler kaq që ka shkuar vlera aq, janë iluzione, nuk janë reale. Çmimet e pronave duhet jenë në përputhje me ekonominë tonë, me tregun, me produktivitetin tonë si forcë punëtore, me ekonomi reale, nuk mund të jenë një ëndër e bukur që pastaj vjen fundi. Pra, bumi dhe basti tonë pastaj kur plas fluska, të dëmton ekonomikisht të luhat. Dhe vendet perëndimore kanë gjetur mënyrën me e menaxhu pak tregun, kryesisht duke kontrolluar normën bazë të interesit, sepse në perëndim blihet 90-95% me kredi, rrisin normën bazë të interesit në mënyrë që një pjesë e njerëzve të tërhiqen nga tregu dhe e ulin atë kur tregu ftohet që ta ngrojnë prapë. Këtë kanë gjetur vendet perëndimore për të eliminuar fryrjen dhe plasjen e fluskave. Tash ne se kemi pasur këtë eksperiencë, do ta kalojmë këtë eksperiencë herë dhe vonë. Doja të isha më optimiste, thosha që do bëjmë një, anglisht i thon soft landing, pra do bëjmë një ulje të butë, graduale, po kam përshtypjen që do jemi për asaj që anglisht i thon crash, pra një përplasje, nuk më rezulton që do kemi një ulje të butë, sepse kemi ndërtuar shumë, ndërkohë që popullsia rrallohet dhe pavarësisht optimizmit tonë të momentit, herë ta vonë do kuptojnë që ky produkt sado i bukur e na jep emocionet e familjes, duhet në fund të shërbej dikujt. Dhe ne nuk kemi mjaftueshëm njerëz që ky produkt ju shërbej. E vetmja gjë për cilën më vinte keq në gjithën këtë është që paralelisht me industrinë e ndërtimit, ne në Shqipëri nuk e kishim kaq të zhvilluar edhe industrinë e materialeve të ndërtimit, pra të atyre nën kontraktorëve. Se kam përshtypjen që pjesa më e madhe e materialeve të ndërtimit vin import apo jo? Normalisht. Një pjesë e konsiderueshme plakat për shembull vijnë nga importi, sigurisht çimento ne prodhojmë këtu në vend, hekuri vjen nga importi në pjesën më të madhe, materialet e mobiljeve, xhamat, e sigurt që një pjesë e madhe vjen nga importi. Tani, në këtë situatë ku jemi ne, ku firmat e ndërtimit ja kanë kaluar riskun nën kontraktorëve. Pra, që në fillim firma e ndërtimit jep pjesën e vet pronarit tokës, i kalon 30-35% të ndërtimit nën kontraktorëve dhe vet ka 20-25% të ndërtimit.
Pra, ka shpërndar risku me këto firmat nënkontraktore që për hir të së vërtetës, më të shëndetshëm financiarisht janë pikërisht firmat nënkontraktore. Sa ata punojnë konkretisht, pra ata nuk janë ata janë biznes, nuk janë spekullim. Bashkit Marlejen the tash. Ata punojnë konkretisht. Ata prodhojnë, kanë një produkt. Që do ngelen të bllokuar brenda kësaj skemës spekulative. Dhe ka mundësi që këta ta ndjejnë shumë, po them, këtë plasjen e kësaj fluske. Po. Ata do ta ndjejnë sepse nuk paguen në monedhë, paguen me apartamente. Nëse tregu ftohet dhe bie interesi për produktin apartament, një pjesë e tyre të cilët janë ekspozuar shumë edhe mund të dëmtohen. Si janë ekspozuar shumë? Kanë marrë 100% clearing. Kanë nga ato firma që marrin 50% pagesë me lek dhe 50% clearing për shumë apartamente. Kanë nga ata që janë mbrojtur më shumë, kanë marrë vetëm 30% clearing dhe pjesën tjetër në lek. Ata që janë ekspozuar më shumë kanë merak që do dëmtohen më shumë sepse me shëndetshme do ishte që ne funksiononim me monedhë, me fatura dhe jo me clearing. Kjo është një zgjidhje që na ka ngelur nga vitet e kaluara e që do t'i vi fundi herë të vonë. Qartë. Armand, unë të falenderoj shumë për bisedën që bëm dhe për ekspertizën që solle në studio. Faleminderit për ftesën, vim me kënaqësi të emisionit juaj. Ishim me ekspertin e pasurive të patundshme Armand Shkëmbi, folëm në fakt për problemin e ndërtimeve në Tiranë, raportime të shumta mediatike që duket se problematizojnë këtë dinamik dhe për atë se çfarë na pret në këtë industri. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak në pjesën tjetër të bisedës. Mirë, në këtë pjesë të dytë të aktualitet, në fakt do të flasim për zhvillimet ndërkombëtare, duke nisur pikërisht nga ajo se çfarë ka ndodhur në ditët dhe në javën e fundit në Gaza, në konfliktin me Izraelin, atje ku duket se armëpushimi i deklaruar prej presidentit Trump dhe gjithashtu i pranuar verbalisht ka palët, nuk është dhe aq i qëndrueshëm. Ka patur disa zhvillime, sidomos edhe me vizitën e zëvendës presidentit amerikan në Izrael ditën e dieshme. Unë kam kënaqësinë që të kem lidhje të drejtë për drejtë ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, Marlind Laçi. Marlind, të përshëndes dhe faleminderit që jemi së bashku. Faleminderit juve për ftesën. Me këtë po e nisim në fakt. U tha që u arrit armëpushimi, u ndalën luftimet dhe po nis të ndërtohet, po themi, një paqe e cila të paktën verbalisht synon që të jetë më tepër se sa afatshkurtër, pra të ketë një farë perspektive. Po duket se në teren situata nuk i përngjan kaq shumë deklaratave. Si e ke parti, po themi, zhvillimet e ditëve të fundit në Izrael? Që nga zhvillimet e planit paqes, sigurisht unë kam qenë skeptik për aq kohë sa plani paqes nuk përkufizon qartë afatet kohore që do ngrihet një shtet palestinez në kuadër të dy shtetshmërisë, pra two state solutionit, të dalë nga procesi i paqes Oslos në vitin 1993 midis Yitzhak Rabin dhe Yasser Arafat në praninë e Bill Clintonit. Dhe sigurisht ky proces gjykoj se do rifusë edhe një herë konfliktin në një konflikt pasiv, pra nuk do kemi më ato pamjet makabre të gjinocidit më të dokumentuar dhe më të pashëmbull të historisë njerëzimit në atë çka pam në 2 vjeçarin nga 2023-shi, nga 7 tetor vit 2023 deri në 2025 në një muaj më përpara. Është një paqe, le të themi, fluide për aq kohë sa ka paqartësi në pikat e saj. Nga ana tjetër terreni nuk korrespondon as pak, pothuajse as pak me pikat e planit paqes, për aq kohë sa ka bombardime izraelite, gjithashtu ka edhe incidente sigurie, ashtu siç konsiderohen nga pala izraelite në lidhje me vrasjen e një ushtari dhe me plagosjen e 2 ushtarëve të tjerë. Dhe sigurisht që është e vështirë që ky plan çohet përpara në qoftë se të 2 palët, si pala e rezistencës palestineze, gjithashtu edhe pala izraelite nuk ulen një tavolinë dhe dakordsohen për planet e një paqe solide dhe sigurisht me përmbushjen e të drejtës së palës palestineze për të vetvendosur dhe për të krijuar shtetin e tyre në kufijtë e vitit 1967 dhe me Jeruzalemin lindor si kryeqytet saj. Po, nëse do t'i shikonim pak më nga afër, po themi, cilat janë, po themi, këto çështje të cilat e pengojnë uljen në tryezë të palëve, po themi? Ulja në tryezë sigurisht është tepër e vështirë në këtë moment, për aq kohë sa bëhet fjalë për një kosto të lartë humanitare që Izraeli apo Benjamin Netanyahu shkaktojnë në Gaza, bëhet fjalë për rreth
80 viktima, nga këto 80 viktima 25.000 janë fëmijë, dhe për këtë arsye duket i largët momenti kur të dy palët vendosin t'ulet tavolinë dhe pak a shumë të lëshojnë nga ato nga gjuha përjashtuese që kanë raport me njëra tjetrën, dhe sigurisht Izraeli me tentativën e tij ekspansioniste dhe sigurisht edhe partnerët e politikë të Benjamin Netanyahu me një gjuhë në limitet e mesianizmit që kërkojnë shtrirjen e Izraelit nga një hapësirë që nga lumi Nil deri në lumin e Eufrat është totalisht jashtë logjike që përveç se të përmbushet, por edhe të arrijet një diskutim me palën palestineze, por qoftë edhe me faktor tjetër të terrenit lindjet mesme që këto kohët e fundit kanë pësuar një shtim të tyre, për aq kohë sa në marrëveshjen e paqes për herë të parë, por pothuajse 100 vite u ka përfshirë edhe Republika e Turqisë, e cila kërkon vendosi rolin e saj si faktori më i rëndësishëm në lindjet mesme dhe sigurisht që kërkon edhe futjen e ushtrisë në formë garancie në Gaza për të siguruar popullin palestinez se asnjë ngjarje ashtu siç ndodhi edhe gjenocidi 2 vjeçar do të ndodhi përsëri në të ardhmen. Ne kemi parë që promotori i kësaj marrëveshje ka qenë presidenti Trump. Sigurisht, ndoshta edhe palë të tjera mund ta kenë dashur, patjetër, por ai që është përpjekur ta çojë përpara këtë paqe, këtë proces paqeje. Po pyetja ime është në analizën tënde, sa të sinqert e vlerëson ti këtë përpjekje nga ana e Trump për paqen që do të thotë për paqëtimin midis të dyja palëve? Domethënë, është vërtet i paanshëm Trump apo kjo është një mënyrë për të kamufluar mbështetjen e tij për Izraelin? Duhet vlerësuar angazhimi i fundit i presidentit Trump për të dhënë një zgjidhje, edhe pse është një zgjidhje afat shkurtër, ne nuk e dimë nëse kjo zgjidhje do shkojë deri në fund, për aq kohë sa pati një vizitë alarmante nga zëvendës presidenti amerikan J.D. Vance, kryenegociatori i shtëpisë së bardhë Steve Witkoff dhe dhëndri i presidentit Trump Jared Kushner, për të qetësuar Netanyahun dhe për të dhënë një garanci tjetër se kjo paqe nuk do shkelet. Për sa i përket sinqeritetit, pastaj Gaza tregoi se bota, civilizimi, humanizmi nuk është i sinqert me atë çka shpreh dhe në atë çka vepron. Për aq kohë sa Donald Trump hera herës në një formë apo një tjetër ndihmon qëndësinë e Netanyahu të kryet të Izraelit, sigurisht që është e vështirë që të shikohet si një palë e cila do arrisi paqëtimin midis dy palëve. Por nga ana tjetër, të paktën në këtë rastin e fundit të kësaj marrëveshje paqe apo armpushimi, sepse paqja duhet të largohet nga fjalori në momentin që nuk do ketë një shtet palestinez me kufin të përcaktuar dhe për më tepër definuar. Nga ana tjetër shikojmë edhe një farë zemërimi nga pala e ekstremit djathtë izraelit, e cila e kërkon që Gazën ta kthejë në vendbanime të reja kolonialiste, ashtu siç po vijojnë edhe kolonitë, ndërtimi i kolonive të paligjshme në bregun perëndimor. Prandaj që është çështje e cila ka një ngërç dhe sigurisht që këtë ngërç shpresoj që ta zgjidhin shtetet më të fuqishme në botë, siç është Bashkuara e Amerikës. Por që gjatë këtij gjenocidi 2 vjeçar, qoftë kabineti Biden, por qoftë dhe kabineti Trump, kanë qenë të përfshira direkt me armatimin e Benjamin Netanyahut për të kryer atë çka ka kryer ai në Gazë. E fundit në këtë pjesë, sa efektive janë palët në garancitë e sigurisë në të dy anët, si në anën e Izraelit, si në anën e Hamasit. E kam fjalën këtu nëse Izraeli ka atë valvulën e sigurisë në Washington tek Shtetet e Bashkuara, Hamasi nga ana tjetër, si po them përfaqësues i deri tanishëm i popullit të Gazës, e ka tek vendet arabe dhe tek vendet muslimane, si Turqia. Faktikisht vendet arabe nuk kanë asnjë rol përveç Katarit. Por në vendet arabe, Katari dhe Egjipti paktën kanë një rol të qëndësishëm në aspektin e garancive, por nga ana tjetër ajo çka ka artikuluar të paktën përfaqësuesi më i vjetër i Byros Politike të Hamasit, Halil El Haya,
ka qenë pro një zgjidhje dhe ka ftuar ushtrin turke të marrë pjesë në shërbimin e ushtrisë turke si një garantor dhe si pjesëmarrës në sigurinë e Gazës, dhe roli i Turqisë u ka konsideruar si rol fatal në aspektin pozitiv të fjalës, dhe për këtë arsye garantori në këtë mes për rezistencën palestineze duket se është Ankara e zyrtare, për aq kohë sa Ankara e zyrtare edhe i strehon militant dhe byron politike të Hamasit. Qartë, mirë, dua të kalojmë tani tek një çështje tjetër me rëndësi që pritet të zhvillohet paktën deri në 2 javët e ardhshme, mjaft e trumpetuar dhe mjaft e pritur në fakt për atë se çfarë do të prodhojë si ngjarje takimi midis presidentit Trump dhe presidentit Putin në Budapest, samiti i Budapestit, atje ku duket se ndoshta do të vendoset fati me vërtet i Ukrainës kësaj here. Si e shef ti këtë takim së pari një herë? Përsëri nuk e shoh me optimizëm, për aq kohë sa pala e dëmtuar nuk do jetë pjesë e kësaj tavoline, kur them pala e dëmtuar flas për palën ukrainase, dhe për aq kohë sa nuk ka një dakordsi midis 2 presidentëve, qoftë presidentit Putin nga pala e Federatës Ruse, qoftë edhe presidentit Zelenski nga pala ukrainase, do të thotë që nuk mund të kemi një reflektim të kësaj marrëveshje qoftë edhe në terren, sepse shprehem që marrëveshja midis Izraelit dhe Hamasit nuk është reflektuar në terren, sepse u gabua me mospraninë e të 2 palëve në tavolinë, dhe në njëjtën gjë po ndodh edhe midis palës ruse dhe palës amerikane, të cilët nuk kanë ftuar në tavolinë palën ukrainase, por ajo që është më decizive në këtë takim është fakti se si kufijt e marra me dhunë tashmë po legjitimohen, dhe kjo është ajo që mund të sjellë avari tepër të mëdha në të gjithë globin, për aq kohë sa presidenti Trump po ulet me një njeri i cili ka kryer një luftë rreth pothuajse 4 vjeçare në Ukrainë, ka uzurpuar Krimen, tashmë ka vazhduar me invazionin e tij dhe me pushimin e tij drejt Zaporizhjas, Donbasit, Donetskut dhe Luhanskut. Dhe nga ana tjetër kërkon që të shkojë më tej, të shkojë drejt brigjeve lindore të lumit të Dnjepër, dhe sigurisht kjo do të ishte edhe një ndarje finale e Ukrainës, por do sillte fatkeqësi të mëdha në precedentin ndërkombëtar, për aq kohë sa Donald Trump është i prirur që të legjitimojë ndryshimin e kufive mangdhunës. Dhe meqense jemi te ndryshimi i kufive, mund të shërbejë si një precedent i keq në rastin e Kosovës, të spekulojmë pak, po themi tash se sigurisht jo, nuk është spekulim faktikisht, sepse diplomacia gjithmonë ecën mbi bazën e precedentëve, dhe sigurisht do sillte një precedent tepër të rrezikshëm për gjithë Ballkanin, për aq kohë sa kufijt e Ballkanit nuk janë solid dhe nuk janë të garantuar ashtu siç duhet, dhe patjetër që mund sillte edhe një krizë tjetër diplomatike, por qoftë edhe militare, një konflikt armatosur, qoftë ky plan i cili po zbatohet në Ukrainë mund të zbriste edhe për zbatim edhe në Ballkan. Prandaj që ka një rrezikshmëri të lartë, kur e shpreh që ndryshimi i kufive me dhunë mund sjellin avari të jashtëzakonshme në gjithë globin, do thotë që është një precedent i cili duhet të evitohet me çdo kusht. Në fakt, unë doja të të pyesja pak marrë shkas edhe nga takimi në Shtëpinë e Bardhë ditët e fundit mes presidentit Trump dhe presidentit Zelenski. Si e analizon paqëndrueshmërinë e presidentit Trump, i cili nga një afrim në fillim me Putinin, ku pati edhe atë zënkën në zyrën ovale, mbajmë mend para disa muajsh me Zelenskin, pastaj u afrua me Zelenskin dhe nisi të kërcënoi ashpër madje Rusin me sanksione dhe me afrimin edhe të armatimeve amerikane afër Rusisë. Dhe tani kur duket që nuk kanë pirur as këto, sërish të rikthyer tek Putini në kuptimin e afrisë për zgjidhjen e kësaj çështje. Si analizon gjithë këtë paqëndrueshmëri? Donald Trump më tepër se si presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës po sillet si një krye negociator, dhe duke qenë se ka luajtur në fushën e biznesit prej vitesh dhe kërkon që të marrë ofertën më të mirë, dhe sigurisht që
ajo që ka rritur Putin fatkeqësisht për perëndimin është fraksionarizimi i perëndimit, ka krijuar një skizm midis objektivave që ka vendosur Bashkimi Evropian në lidhje me çështjen ukrainase dhe objektivave që kanë vendosur Shtetet Bashkuara të Amerikës mbi zgjidhjen e këtij konflikti. Europianët nga një anë nuk tërhiqen, por sigurisht nuk janë në atë rolin vendimarrës në lidhje me konfliktin, për aq kohë sa kanë një pamundësi ushtarake, ndërsa pala amerikane i ka këto asete dhe nga ana tjetër kërkon që ky konflikt të mbetet me kaq, për aq kohë sa shikon që edhe objektivat e Vladimir Putin janë objektiva tepër të larta. Ai nuk kërkon një paqe, ai kërkon një luftë vazhdueshme deri në coptimin apo në pushtimin e Ukrainës, por që gjykoj se Vladimir Putin do ishte i kënaqur edhe me ndryshimin e presidentit, pra kalimi i orientimit të politikave të jashtme të Ukrainës nga politika pro-perëndimore në politika pro-ruse. E kemi parë shpeshherë që të paktën ato vendet rreth e qartë të eksperimentojë dhe të sjellin pushtet nëpërmjet financimeve edhe lider pro-rus, ashtu siç ka ndodhur në shumë vite dhe në shumë qeveri në Ukrainë, por duket se kjo ndarja skizma e madhe që u vun funksion pas ardhjes presidentit Trump në zyrën ovale do të sjellë një problematikë shumë të madhe për Bashkimin Evropian, për aq kohë sa Bashkimi Evropian për më tepër edhe Ukraina nuk janë përgatitur për një luftë afatgjatë dhe ai game changer apo ndryshuesi i lojës në këtë mes prej luftës parë botërore le të themi ka qenë gjithmonë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qartë, dhe megjithëse se në fakt në dole në shtek tek Bashkimi Evropian, tani po diskutohet rruga që do të ndjek avioni prezidencial rus nga Moska në drejtim të Budapestit, për shkak se Vladimir Putin është, po themi, në hetim për krime lufte nga gjykata ndërkombëtare penale e Hagës edhe kërkohet arrestimi i tij, të paktën ky është aspekti. Polonia ka shprehur që nëse dhunohet apo nëse aeroplani zyrtar i Vladimir Putin do kalojë mbi qiellin në hapësirën ajrore polake, atëherë Vladimir Putin do arrestohet. Nuk e di se çfarë itinerari do zgjidhë presidenti Putin. Informacionet janë që do të kalojë nga Bullgaria. Sigurisht që Hungaria ka shprehur mikpritjen për aq kohë sa ka një lider i cili ka një afeksion filorus, le të themi, siç është Viktor Orban, që fatkeqësi që Europa, Bashkimi Evropian nuk ka dalur në qendrim zyrtar në këtë aspekt, por ka edhe lidera kryesisht janë krahu i djathtë i politikës apo i orientimit ideologjik siç është Viktor Orban, ka shprehur mikpritjen për Vladimir Putin dhe Donald Trump për takimin e Budapestit, që në gjykimin tim nuk do sjellin ndonjë zhvillim të madh, por më tepër do ta thellojë atë debatin diplomatik dhe nuk do pasqyrohet apo reflektohet në terrenin e luftimeve. Kështu që praktikisht janë skenar të pabazuar këto pritshmëritë nëse Vladimir Putin do të arrestohet, në cilën do hapësirë ajrore që ai të kalojë. Patjetër që ai bën llogaritë veta dhe shef mundësinë për të kaluar atje ku ka më pak, po themi, mundësi që të arrestohet apo të shkaktojë skandale dhe incidente diplomatike. Megjithatë, Hungaria ka thënë që ai do të jetë i sigurt plotësisht kështu, gjithashtu dhe Bullgaria, ai do të kalojë, të paktën nga informacionet do të kalojë nga Bullgaria, pra përmes detit të zi, Bullgaria dhe më pas në E qartë, dhe Bullgaria është shprehur që nuk ka asnjë objektiv për të arrestuar presidentin Putin, sigurisht e shpreh më tej ka një farë marrëdhënie qoftë ideologjike, por qoftë edhe kulturore në mësim, dhe patjetër që nuk do bënin një hap apo ndërmerrni një hap tillë është çështje tjetër, çështja e Polonisë, për aq kohë sa Polonia ndihet e rrezikuar. Sigurisht, çështje nga ushtria ruse dhe patjetër që mund të ndodhë nëse Vladimir Putin merr përsipër një aventurë tillë, gjë që për një lider të kalkuluar si Putin është tepër e vështirë apo ka gjasa tepër të vogla të ndodhi. Mirë, unë dua që ne së bashku të flasim edhe për një çështje tjetër e cila sigurisht nuk ka lidhje, po them,
të drejt për drejt në dukje me këto dy konfliktet e mëdha të momentit me Gazën edhe me Ukrainën, por është një çështje e cila përflitet opinionin publik evropian së fundmi, kur edhe po ka ndodhur dhe po zhvillohet është fjala për ish presidentin francez Nicolas Sarkozy, i cili u dënua nga gjykata me 5 vite burg për bashkëpunim kriminal dhe për shpërdorim detyre. Po t'i futemi atij bashkëpunimit kriminal, bëhet situata mjaft interesante sepse dalin lidhjet me situatën në Libi gjatë kohës së Muammar Gaddafit e të tjerë e të tjerë. Ndërkaq dje ai është nisur drejt burgut ku do të vuajë dënimin dhe ka patur me vete edhe një libër se çfarë do bëj atje në burg, do duhet që ta kaloj kohën në një mënyrë po themi produktive, kontin e Monte Cristos të Aleksandr Dumas. Sarkozy duke i qetë, të paktën teksa ecte me zërin ti Carla Bruni, dhe sigurisht që ka akuzat forta dhe për aq kohë sa një sistem gjyqësor ndër sistemet gjyqësore më serioze të Europës apo edhe të botës, siç është sistemi gjyqësor francez, ka hetuar dhe ka ndalë qartë bashkëpunimi i Nicolas Sarkozy në zgjedhjet në fushatën zgjedhore 2005, ku ai u ka munduar apo ka emetuar para të ardhura nga ish diktatori libian Muammar Gaddafi, që ka patur një marrëdhënie tepër ngushtë jo vetëm me Francën, por edhe me Italinë e Berlusconi në atë kohë. Dhe sigurisht që konsiderohet si krim për aq kohë sa francezët e rrëzuan me anë të kushtit të shtetit Muammar Gaddafin, më pas ndodhi ajo çka ndodhi, u konsiderohet si pranverë arabe, por realisht kishte qenë një dimër i vonuar sesa më tepër se një pranverë. Në këtë aspekt duhet vlerësuar sistemi gjyqësor për aq kohë sa edhe emra të mëdhenj që dikur kanë pasur mundësinë të kenë në dorë edhe valixhen me butonin e kuq bërthamor, do thotë që përpara ligjit të gjithë janë barabartë dhe vetë burgimi apo marrja e vendimit për të burgosur Nicolas Sarkozy do thotë që askush nuk mund t'i shpëtojë ligjit. Fatkeqësisht në Shqipëri nuk ndodh i njëjti rast, pasi dihet edhe format e kapjes së sistemit ligjor nga partitë politike, qofshin ato në pushtet apo qofshin edhe në opozitë. Jo, në fakt, unë doja të kuptoja përtej aspektit që e dim sa vite burgu dënua, burgu që është luksoz, libri i Aleksandr Dumas, ky konti Monte Cristos si një simbolike i një burgimi të gjatë dhe të padrejt, e tjerë. Po, ajo që unë jam kurioz realisht të pyes është, a e rikthen edhe një herë në vëmendje çështjen e asaj që ti sapo thet pranverës arabe, ky gjë që ndodhi me Sarkozyn, duke hequr pak mjegullun e gjithë asaj lëvizje të madhe politike që ndodhi, që nisi nga Tunizia në mos gaboj, pastaj në Egjipt, në Libi e tjerë. Tunizia rinisi vetmja forcë politike që ja doli që të marrit pushtetin në atë pranverën arabe që shpreh të marrë pushtetin legjitim anë votës, ishte vetëm krau i Mohamed Mursit në Egjipt. Nuk rezultoi kështu në Libi, në një vend në të cilin ato ndajnë kufin të lindor me Egjiptin. U bë pamundur procesi i tejkalimit të pushteteve nga një pushtet totalitar si i Muammar Gaddafit, që për hir të vërtetës ka qenë një pushtet totalitar, por ka patur një mirëqenie ekonomike të mëvlerëshme, por shkosa Libia ka qenë dhe është një ndër eksportuesit më të mëdhenj të naftës, ja arritën që të rrëzojnë Gaddafin nga pushteti, edhe pse kishte një pushtet të pakufizuar, një diktator nga më i gjatë të lindjes mesme, ja dolën ta rrëzojnë dhe më pas Libia u fut në një proces tepër të vështirë lufte civile, dhe në këto kushte që flasim Libia pothuajse është ndarë në dy fraksione, një fraksion i cili është i mbështetur nga Rusia dhe është e çuditshme që mbështetet edhe nga Franca nëpërmjet generalit Khalifa Haftar, i cili pothuajse zotron një pjesë konsiderueshme të anës perëndimore të Libisë, ndërsa nga pjesa anës lindore është qeveria legjitime që njihet ndërkombëtarisht nga
Organizata e Kombeve Bashkuara, e cila mbështetet kryesisht nga Republika e Turqisë, por gjykoj se gjaka tashmë në Libi pas asaj çfarë ndodhi, po arrin të ulen dhe besoj se Libia do kthehet së funksionuari si një shtet i qeverisur me institucione dhe me përfaqësim ndërkombëtar. Por rrëzimi i Gaddafit dhe rrëzimi i të gjithë atyre ish diktatorëve të ideologjisë naseriste apo atij bathizmi që njohim, apo ai socializmi arab që përfaqësonin këta lider, qoftë Gaddafi, qoftë Mubaraku, Saddam Husseini dhe ish lideri i Egjiptit, Mubarak, la një boshllëk të madh dhe të paktën e Egjiptit, po të marrim shembull egjiptian, Egjipti ra përsëri në duart e një diktatori bathist, siç është Xhemal Abdel Fattah al-Sisi, i cili në vitin 2013, mos gaboj, kreu një grup shteti ndaj qeverisë së parë legjitime dhe të ardhur me votë demokratike si qeveria e Mohamed Mursit, i cili u vra bashkë me të birin e tij në burgjet dhe në birucat e Egjiptit. Pra, i gjithë ky procesi i pranverës arabe filloi si formë mosbindje civile, si një protestë, ashtu siç startoi edhe në Siri, dhe më pas u kthye në luftë civile ku pushtetarët apo edhe grupe të armatosura filluan të luftojnë me njëra tjetrën dhe si thua u konsiderua dhe një gabim strategjik ajo çfarë ndodhi, pasi vërtet këto popull apo këto regjime nuk ishin demokratike, por që kishin krijuar një stabilitet dhe si thua nuk lejonin që të ndodhin konflikte të tilla, dhe pse unë kategorikisht çdo lloj diktaturë, dhe për mos të folur për diktatura tepër gjykatare si ajo e Asadit, ajo e Mubarakut, ajo e Sisit sot, por edhe ajo e Gaddafit, sigurisht që nuk absolutisht në asnjë formë nuk jam pro çdo formë diktature, por që sot që po flasim kemi një luftë civile ende e cila nuk po mbyllet për pothuajse 10 vite në Libi. Ajo që dhe duket se gjithë kjo panoramë që ti tregove e mori me vete edhe Sarkozyn në kuptimin juridik të fjalës. Patjetër e mori me vete sepse Franca ka qenë e përfshirë gjithmonë në Amerikën, në Afrikën veriore. Prandaj dhe Franca sot ka vështirësi të operojë në fushën diplomatike, pra sa ka një shkëputje të thellë nga ish kolonitë, të cilat ajo i ka menaxhuar për pothuajse 150 vite, por mos thon 200 vite. Kemi largim nga Algjeria, kemi le të themi një largim nga Libia, për aq kohë sa partia apo ana që Franca mbështet nuk është aftë që të unifikojë të gjithë Libin. Kemi një dobësim të diplomacisë franceze në Liban dhe në Siri, ku përgjithsisht kanë qenë domene franceze, pra shposa edhe Lindja Mesme u nda në Sykes-Picot, u nda në influencë britanike dhe në influencë franceze, dhe për këtë arsye shohim një Francë e cila ka humbur peshë dhe valencë ndërkombëtare. Për sa i përket Sarkozys, patjetër që ai litari që zjati drejt zgjidhjes apo futjes lindjes mesme apo Libis në një konflikt armatosur, sigurisht që e ka tërhequr përposhtë dhe sot ai ka marrë një dënim nga gjykata. E fundit që doja të pyesja për ta mbyllur, që mos të marrë edhe ty më shumë kohë, ti përshkrove gjithë procesin e transformimit në të gjithë lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut si atë pranverën arabe, e cila hodhi nga pushteti këta sunduesit e kësaj ideologjisë bathiste, po e themi kështu, dhe që nisi me Saddam Husseinin dhe përfundoi me Bashar al-Assadin politikisht. Jo, faktikisht pranvera arabe nuk nisi me Saddam Husseinin, për aq kohë sa nuk kishte element të brendshëm. Kërkonin të Saddam Husseini bënte sigurisht që ka qenë një diktaturë nga diktaturat më të ndarshme të lindjes mesme, por që ajo çka e rrëzoi Saddamin ishte ndërhyrja ashtu është, patjetër. Ishte një proces që diku, është vërtet ajo që thatë, ishte një proces që diku ndodhi me sulme të jashtme, diku ndodhi me vlim të brendshëm. Po duke qenë se ai ishte domethënë emri më i njohur i kësaj ideologjie, prandaj e nisa me atë pavarësisht se ai nuk urrëzua nga, po themi, nga reaksioni brendshëm, por nga një ndërhyrje jashtme, qartësi.
por sa i takon Bashar al-Assadit në fund, duket sikur Moska e ka tradhtuar me pritjen që i bëri Ahmed al-Sharias. Dhe nuk e di nëse ky është momenti kur do ta dorëzoj dhe do ta çojë vetë në duart e saj në burg, nëse Sharia ja kërkon. Moska dhe Vladimir Putin ajo çka llogarisnin në hartën siriane ishin vetëm dy portet kryesore të Sirisë, siç ishte porti Tartusit dhe porti Latakias, ku të cilët rusët ja kanë shprehur edhe Ahmed el-Sharas ja kanë shprehur që neve do qëndrojmë dhe nuk do lëvizim nga këto dy porte. Nga ana tjetër Ebu Muhammed el-Xholani apo Ahmed el-Sharas, siç njihet sot, i ka kërkuar dorëzimin e një kriminali lufte siç është Bashar al-Assad. Nuk e dim nëse ka gjasa që Rusia ta dorëzojë Bashar al-Assadin, sigurisht do ulte besueshmërinë e partnerëve të Rusisë nëse vërtet Rusia do dorëzonte Ahmed el-Sharan, por Bashar al-Assadin, por nuk e dim nëse vërtet ka një kusht tepër serioz nga pala siriane që ta ekstradojnë Bashar al-Assadin në Siri dhe ai të dënohet sipas ligjit sirian, ashtu siç vetë ai ka dënuar pothuajse 1 milion sirian të vrarë gjatë këtyre 15 viteve. Qartë. Marlin, duam të falenderoj shumë për bisedën dhe për gjithë opinionet që solle këtu në studio. Faleminderit juve. Ishim me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Marlin Laçi, folëm për disa zhvillime të rëndësishme ndërkombëtare si ato në Gaza me armëpushimin e fundit, zhvillimin e takimit të Budapestit mes presidentit Trump dhe Putin, i pritshëm gjatë këtyre ditëve, dhe sigurisht presidentin francez Nicolas Sarkozy, i cili është dënuar me burg, ndër të tjera edhe për lidhjet me ish-diktatorin e Libis Muammar Gaddafi. Ishte ky aktualitet edhe për sot. Ne do të shihemi sërish nesër, deri atëherë qëndroni me ne në NTV.